Tunga tjeta, baca Sadri. Qysh je, a je mirë? Tunga tjeta, tunga tjeta. A je gjallë, qysh je? Po mirë, mirë, po, po që? Ku je more ke hup krejt, moti s't'kom pa? Qe, qysh po më shef? Po munona me qitë diçka në megdan, ama... Badihava, s'pe do. E, po, kanjëherë s'e do, baca Sadri. E, shka bone me çikën? A e martove? Këshirë mue, mshile gojën. Mos të interesoje shumë për familjen teme. U martu, s'u martu, problemi jonë. Këshire baca Sadri, për një me mu nuk më intereson, po... Baca Sadri, çika ka me të met vejushkë. Çika kujt vejushkë, be burrë? Çika jote, bacë? Hec rrugës. Hec po tham. Ani ditën e mirë e bofshim pra. Ditën e mirë. I poshtri ma prishi ditën. Qelpsi. O mirë se të pranoftë Zoti, o Deli. O mirë se të gjeta, o Maliq. Shka i keni punë dhe jeni mirë? Pa e, nam be, nam, shyqyr Zotit mirë, pe qojmë diqysh, me i farë turlije qashtu. Shyqyr. Po ju qysh jeni, a jeni mirë? Mirë, be Deli, mirë. Mirë, mirë, mirë. Shu të ndihë në tur marrë me hajvanat, nëpër mal, nëpër fusha, nëpër... Po, dhe po, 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 shyqyr. Dhe punë të përditshme, që shtë në Shyqyr, shyqyr. Po e drejtë me thonë, e gajle s'po hekën. Jo, jo. Jo, jo. Ai, S'po di ka me ja nis be shtë me të kallzua, jo, një farë... Po kallzo be, Maliq be, kallzo. Jo, be, le, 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 se nuk ka shku me diçka, nuk... Po kallzo be, Maliq be, se sa... O, me këtë djalin tem, ka, kam një farë halli, një farë derde, që sa jam tu u munu t'ja Pse, a, i smut është të shka ka? Jo, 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 be çfarë smuje mirë është, jo be mirë është, mirë. Po, shyqyr, shyqyr. O, një, një, një çikë du me ja gjetë, po sa punë be m'i dalë nafaka. I del be, mos, mos u ban merak, po, i del. Po, be, qysh po, ja, po, po, i, të një farë njerit i ka dalë nafaka, le e më djalit tand. Po, po, veç gajle me shtu, pasha zotin, pasës. Po, është edhe pa tanë s'ban, be, Maliq. Po, po, po. Po, qashtu edhe djali jem, be, Maliq, besom se sot orë të knena, e po jam bo qaq shumë nervoz me Sadrin, sa që veç plak. Se pa e pas rre s'e kisha lanë. Kështë, kështë, me cilën Sadri more? Sadrinë e Malës poshtër, me cilën Sadri. me Sadrinë, atje poshtë që e ka shpijën te reka. Në të në reke shka e ka shpijën. Paj. Po mirë be, shka ke puna qaq shumë që të ranoi ai. Mu me m'ranu. Po me më pas ranu ai pasha një zotin e lumë që që te i kisha vra bre. Ja, Dashta me ja lip çikën për djalë, e veta thash, shka bone me çikë o Sadri? Po? Tha, shka po të zë zori, tha për çikë teme, tha tyje. Sadria. Sadria. Sa më la ullë. Hajt heca, thash, nosht. Ah, bre, dele, bre, dele, bre. Po, a bash, bre, me Sadrin me lidh me qasia. Po shka me bo be shti kur ki djalë ka s'çon zoti. Po, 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 ja be, e, do punë shkoj ndryshe se, e se ja lidh me, ja lidh me kryt edhe kësaj pune, po, shko mu me që të qoja, ma. Uh. O, Sabit! Sabit! Ja, këta fëmijë shka janë ma pasha një zot, po, po, po shkoj të thëmë, qatë, qaj, Po, ali be, nërë, be, se i bin, i bin, o, o, Maliq, i bin. Me nërë këthejnë. O, Sabit, qysh je, a je mirë, shka ka në sen, rast shnosh familjen vetë, Mirë, faleminderit. jo, baba qysh është, a është Mirë, mirë, është, është. shyqyr, shka pas ke dalë, ka po Dola shka? pak në poste më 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 flladit. Po mirë, pas ke bo, edhe unë po shkoj ti në shehër, henes tash, saba, saba më ka qu, po qa me bo. A ne kalosh mirë valla. Hajde, shiham, tong, ditën e mirë. Ku je bre Neri ti tash? Çka vanove? Valla u vanova. Mendon që unë e kam let. Ti e di që unë e kam babë nanë edhe s'e kam let unë qaq me dalë pi shpije. Po unë sa nuk thash, vetëm po të deshim të më taku me ty. Nëse do me kanë me mu, ti e di se sa duka dush me prue. Qoftë se jo, baba më jep qetër kon. Po kam i thonë babës, me shit arën e madhe, e ta tokë që e kem, e me bo bashkë me ty. Mirë, ti e din, unë po shkoj, se po më heton baba që kam dalë. Nalu. Ec këtu. Ec, ec. Ku ishe? Bab, te kroni isha me mush ujë. S'kam ku shkoj tjetër kon. Te kroni? Shpesh po shkon ti te kroni. Edhe nëna jote thojke. Po shkoj te kroni. Ku po shkon? Te kroni. Vike te qiky. Te qiky burri vike. Po pse po i zmadhon punët o bab? Po edhe unë du me gjetë si ti nanën që e ki gjetën. Po bre po, po nëna jote e ka marrë që këtë zotni, s'ka marrë magar. E ka marrë këtë pasanik që e ka krejt këtë katun. Po edhe nashta edhe unë e gjaj. Ishalla nuk e gjon ndonjë kali. Po, për qata, kurrë nuk t'jap. Mos ki dert, se unë e babës i kom nga. Atë qafi baba. Jo çka e babit. E babit. Gjithmonë babi kujdeset për evladin. Hapi si që ka jeme. Se ai kroni pjell shumë gjana tjera. Hajt tash, çoje ujin. Evladi, evladi. Uf. Oh! Ku je djali babës? A, qysh t'kam, a je mirë? Mirë, mirë, be, po, po. Çka ki me babën, fol? Kam me të kallzu diçka. Çka mi ki çu hundët e naltë ashtu me babën, a ki naj gajle, naj probleme. Fol more me babën? Bab, jam besatu me një çikë. Me një çikë? Ohohoho, biri babës, po lajm i mirë, more ka ky, ej. Po që sa e kemi prit me këtë lajm be. Po bre bo, po. Me kanë është, Me çikën e Sadrisë, bab. Po hajli koft bre, hajli koft babës, hajli koft. Ishalla hajr është po me me cilin Sadri. Sadri një këto poshtë që është. Bab, bab. O Sadrinë e nënës be. E, a be çikën e atij be gjetë mu besatu be. Hup mu bre prej shpis. Hup! E, që ma more ftyrën, më se se, su bone njëre, thash, shyqyr e gjetë një. Me çikën e Sadrisë, te kroni, që e kroni. Çka po ban këtu, Fazli? Që, qysh je Xhivana, je mirë? Mirë, ban m'u ul. Po më jole, ulu, ulu. Unë shumë gatë në Xhivan, po na sheh najkush e po më qesin fjalë hallku ta na mu. Fazli kam diçka me tregua. Fol nene. Unë gjithmonë kam pas ndjenja për ty, po uh, jam tutë me të kallzua. A je tu ditë çka je tu folë, Neri? Po, po, jam tu ditë shumë mirë se çka jam tu dashtë me thonë. Po, po du me kanë tanë jetën e jotja. Me të thonë drejtën, edhe unë të kom pëlqy ty. Edhe unë ty të kom dashtë, të kom pas ndjenja për ty. Po gjithë kom mendu se ti e don dikon tjetër, edhe ki dikon tjetër në jetën tonë, je besatu me tjetër kon, po, po del e kundërta. Shko tash në shpi, Bisedo me t'shpis dhe çomi mësot. Po, po shkoj menjëherë. Mirë, babë, paske dalë. Oh, qysh je, babë? Mirë, be mirë, mirë, po... A më ujta, çka ke bo, a ke kon kona, jo. Po mirë be babës, nuk jam konë kërkun që qetu ka shpia, po... Jo të pash. Hajrolla, ti ke ardhë kështu shumë i gëzushëm si të fluturu, çka ka të re sen? Jo bre babë, sen çka ka me pas. Ha, mu po më rren a? Po më vjen marre me të kallzu bre babë, çka ka të re. S'ka be bir marre, mo burri e bo. Kallzoj babës, ja babës, ja kujt. Jam besatu me një çikë bre babë. Qysh? Jam besatu babë me një çikë. Po, haj, hajri e poft? Jo qashtu po. Me kanë o bir? Çikën e Sadrisë o babë. Me ka? Çikën e Sadrisë poshtë, malës poshtë. Në atë në rekë shka e ka shpijën? Po, po, çikën e atij Nergjivanin, babë. Qysh bre bir bashkë me atë? Po, a e di more bir se para 2-3 ditëve isha tu rreh me ta une. I ngatrova fjalët me agjisiron. A bash atë e gjete a? Po si bija, si baba njëjtë. Mirë, bab, mirë, unë kom i nejt besnik fjalës tone ti që pe thu, bab, unë nuk ta ndroj fjalën asnjëherë, bab. Kom e taku në Nergjivanin edhe kom i kallzu që kjo, kjo punë nuk bëhet edhe pikë. O bir be babës, s'du be baba me ta prish qefin tije, po Ranë është be babës me u bo mik me Sadrijen. O bir, se baba nuk jam i kajl me ta prish qefin. S'pe di, bab, unë kom e taku Nergjivanin edhe kom i thonë që kjo punë nuk bëhet kurr, fjala jote nuk lun pi veni, bab. Mos fol kurgja mo. Le këtë punë se drejtoj unë. Ti shko ec nimoj nënës tande në shpi atje. Ani bab shkova qështu është. Ec. Ec. He. Evladit që i kanë dert hasmit. O, Deli! O, hajde, Maliq, hajde! O, Deli, bre! Oho! A ka bujrum, bre? Po, hajde, bujrum, po që s'ka bujrum këtë shpi t'madhe, Allahile. A je gjallë, qysh je. Po, mirë, bre, si jeti. Shka i ki hallet? Po, mirë, bre, qojë. Rahat shnosh. Mirë, shyqyr Zotit. Oh, honqa, honqa. Oh. Po me shnet qysh je. Po mirë. Familjen rahat shnosh. Mirë, shyqyr mirë janë, krejt pe hajnë bukën mirë janë. Masi pe hajnë bukën mirë janë. Vaj, gajlet nuk sosën asnjëherë. Jo, jo. E kam një farë derti, menova, thash, shkoj be te Delia, thash, me ata ma mirë e, e kaj këtë dert, thash. Hajrolla. Po, s'po di ka me ja nis be. Ai djali jem pak. Një me me trup u rrit u zgat, edhe menja ka nisë me ju rritën e ka nisë shpesh po shkon te Kroni atje. Aha, aha. Edhe herë një ditë më kallzoi thash, "Çka ki be djalë tash që po rri kështu thash, çka më ki çu hundët e nalt ashtu." Po jo be babë, s'kam kurgja ne. Jo, po thash ti mu po më kallzon, no? Po. Aha. Edhe nejse, ja nisi me më kallzu fije për fije, tha, kështu, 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 tha, jam besatu, tha, me një farë çike. Po qashtu edhe djali jem bre? Kshi, kshi. Po, edhe ai ishte besatu. He, zot, be, çfarë, Po, çfarë moshën e kanë bre? Po moshën, po be, po na si na kanë, be, qashtu? Na një me kena pas shku te, te bunora që kena mbu shuja, ma bash qështu shpesh, jo. A be, Oho, edhe a di me kanë? Ha? Me çikën e Sadrijës. Cili Sadri? Sadrijës më ra gje poshtë që e ka shpijën në atë mahallën atje. Unë shka unë ngatrova me ta. Që qaj? O, e zez dita shë po na gjetë, po edhe, edhe djali jem me çikën e atij. Shka i be të fol? Po, po. Edhe djali jot? Po, edhe djali jem me ata. O, në pas ka ngër dreqi. Of, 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 of. Paskën me na i marrë ftyrën kjo fare flliqt. Ta merrsh men. O, Sadria, kush është Sadria? A menon larg ai. O, menën e ka ai këtë te pasunia, këtë te toka e ka ai. E di unë. Paska me na qitë punë bajagi ai. Edhe djali më tha. Shite tha baba arën e madhe. Thash, menën te toka e ka ai. O, mos u tut hiç se e di qysh me ia lidh kryt kësaj pune. Se çika nuk ka kurrfar faji këtu. Po baba i ka fajet. Mirë e ki. Po ngom këtu. Shkoj unë edhe njëherë të foli me atë djalin tem, e ti fol me këtë tanin, t'i bojmë bashkë shka po na thojnë. E ta shofni tana qysh m'i del muhabeti Sadrisë. Hajde. Oh. Hajde. Hajde. Ditën e mirë. Me të mirë, anë. E hajde do të dale kjo punë. Ishalla, ishalla. Djema, a e dini pse ju kemi thirrë këtu unë e Delia? Mos e mani kryen teposhtë folni. Fole, baca Maliq, fol. Fole, fole, fole. Ju kemi thirrë me ia ly kryt qasaj pune me i dhanë fund me qatë farë çikën e Sadrisë. Fazli, shka të ka, shka të ka thonë ty ajo çika Sadrisë? Fol. Me din ti babë ta kom tregu rastin si jom konë tu nejtë ult. Ka ardhë ngat meje edhe më ka thonë që unë të jom besatu moti me ty, të kom dash ty prej ma herët, po s'kom mujt me ta thonë, e që ma babën e s'di qështu. Me dhe mek po të dojka ty. Po ty, Sabit, shka të ka thonë ty ajo farë çike? Valla baba mu më ka thonë që ty du. A mu më ka lyp dukat pak si shumë me çu babës saj, e tana me marrë ato. Edhe ty po të dojka shumë, ha? Edhe ti, Fazli, ha? Po, po, edhe tokë të ka lyp, edhe dukat të ka lyp. Eu, Maliq, a po e sheh se qysh ka puna? Po, po, po. Eu, Sadri e fara të daltë. Hecni, hecni ju shkoni kryni punë. Se na e krymë këtë. A po e sheh o Maliq se shka ka bon Sadri ftyrëzivi. Kadal, kadal, sabër, sabër se pa ja marrë ftyrën e zezë para krejt botës, Maliq mos më thofshin mue. Kimi ja ni muhabetin. Po thua? Hajde deli me mue. Shka e mrrol çika eme, shka kije? S'kam sen, babë. Shka? Sen s'kam, babë. Qi s'ke sen? Krejt katuni po folin, çika jote u myt, t'i ndreq vetlat, do t'jese pa sy, krejt katuni po na keshin, oj bija eme. Mos u mërzit, babë, unë jam çika Asreti, nuk të koriti ty kurrë. Oh, inshallah, bija ime. Inshallah, kurrë nuk ma merr ftyrën. Qafi, babi. Luçkë e babit. Uf, u lodha, po hi mrena pak se komt s'po majnë. Oh. Oh. A erdh njeri? Po, me në se dola në për babës. Mirë se erdhe, Nërgjivan. Mare, jo po, që më keni do. Mare, ty du të me t'ardhë se jo ça na po. ke bo neve. Ke lujt me ndjenjat e tona, me ndjenjat e mia, me ndjenjat e Sabitit. Na ke marrë në qafë dyve, edhe për këtë punë kena me ta qitë faqen e zezë. Unë, ti, edhe prindët tonë te baba yt. Jo, jo. Jo, nuk bëj me juve askon. Jo, jo. Kazuki. Shka jeni mbledhë burra? Shka paska kris? Shka më keni ra në bark, krejt? Sadri! Kemi ardhë në konak me ta marrë ftyrën e me ta qitë ftyrën e zezë. Shka po thuni o burra? Që kjo çika jote. Herë me djalin tem, e herë me djalë të Maliqit. A e duron kanuni, o Sadri burri? Sadri! Ke lujtë si shumë. Ke lujt bile ki tepru. Sa që nuk ka ku shkon ma. Zgjodhni fjalët mirë. A e dini se në konak të kujt jeni? Eu, Sadri burri! Nuk të ka met he burrë ull e ftyrë. Përveç se me dalë pi këtij katuni hariq. Zhdukuni. Zhdukuni se po ju shky me dhamë. Ditën e mirë e bafshim. Zhdukuni! Ec! Bi. Ma more ftyrën, bi. S'më ka met më me jetu në këtë katund. Ah, shka po të bajka evladi. Po pse bre bi? Uh. Shka më qëtë. Shka më qëtë mue. Po pse më bone këtë oj qikë? Një mi herë të kam thonë, mos shko shpesh te Kroni. O zot, a pak, a pak t'u duk një, dy, thojsha baba, boll t'i ndreqe sytë, edhe vetlat se do t'jetsh pa sy. O, zot, krejt katuni do të më keshin. Shka më ka qetë, o zot. Po pse, ore? Une, Sadiki ma i miri i katunit, du më keshin krejt katuni. Ish më thish, largohu! Largohu! O, s'na ka met, kurgjo tjetër veç. Me dal pi kësaj shpije. Bi, edhe mbledhi teshat. Mbledhi krejt teshat e tua shka i kije. Edhe mshelmi këtë shpi për gjithmonë. Ec bi. Ec. Oh.